Skema e subvencionimit të naftës për fermerët duket se nuk i ka lehtësuar shpenzimet dhe kostot e prodhimit për ta, në një prej zonave më bujqësore në Ugrindit të vendit në Maliq. Fermerët ankohen se sasia naftës së marrë nuk ka ndikuar në të ardhurat e tyre, pasi janë rritur shumë kostot e shërbimeve të tjera, të farerave dhe pesticideve që janë të detyruar të përdorin. Është e pamjaftueshme, sepse ndryshimi i çmimeve të mekanizatorëve, të pleut, të tërë ato, e humbi vlerën e kësaj. Kështu që duhet parë puna e mekanizatorëve të tërë, se humbi vlerën, kohë që i marim edhe naftën e tërë. Më dhanë naftën e ma beri farën 1.000 leka të grurit. Qërë më beri më shteti? Mjaftueshme nuk ka qenë, për arsye se edhe vatë ditim, atë naftë që ne marim ne edhe vatë ditim, të gjitha zhua, marri edhe blem. Mungesa e tregut vijon të jetë shqetësim për fermerët, edhe pse zotrojnë sasira të konsiderueshme të prodhimeve bujqësore dhe tokës që punojnë. Edhe mbetet malli ton. Ne prugimet i bëjmë me çmim të lartë, se nafta u rrit. Plerat u rritën. Farat gjithashtu, sidomos jetë ka vajtë me 8.000 kilja e misrit. Nësa kur vjen për puna për të shitur neve, ne mbetet malli këto. Nëse do shemi prapë, ne me këto mbajmi prapë. Fermerët e zonës së Maliqit kultivojnë kulturat nga më të ndryshmet bujqësore, që nga drithërat e deri tek frutat e perimet, dhe që përbëjnë të ardhurat kryesore për ekonominë e familjeve të tyre.